Mireliosa e ka sfidën e parë në drejtimin e vllazis me Egnatian, takim që shkodranet e luajnë të shtunën në shtëpi. Në fusha i pritet të zbres me ndryshime në formacion, dërsa objektiv mbetet marja 3 pikëve. Do të mënojmë që neshin e parë ta kemi me disa ndryshime të cilat besoj se nuk jo ndryshime në më tepër në një ndryshime në persona, po ndryshime më tepër në mënyrë loja dhe si interpretohet kjo lojë. Skuadër vështirë, unë duhen respektu të gjitha skuadrat, aq më tepër kur thoni ju që Vllaznia këtë sezon nuk ka fitu kundër Egnatias, Egnatia ka një skuadër e cila ka ardhur sidomos nga gjysma e dytë e kampionatit të konsolidohet nga ndeshja ndeshje, dhe e kemi pa, ka zhvillu ndeshje të mira. Ka zhvillu ndeshje të mira, qoftë me Vllaznin, kur ka pas kundërshtar, qoftë me skuadrat e tjera të cilat ka luajt. Kështu që ka dhe cilësi më rëndë në skuadrë, kështu që do tjeti në eshe shumë vështirë. Ne do të respektojmë çdo kundërshtar, sepse e dim shumë mirë, po nuk respektove kundërshtarët, nuk e respektu punën tatë. Europa është objektivi Vllaznisë, dhe prandaj jo sa thotë se llogaritë janë të thjeshta, ku që blut duhet t'i fitojnë ndeshjet e mbetura. Ne duhet bëjmë llogaritë tona dhe llogaritë tona janë me fitu ndeshjet. Pastaj nga ana tjetër nuk varen nga ne, varen nga skuadrat e tjera. Ne duhet bëjmë punën tonë për të fituar këto dy ndeshje dhe pastaj të ndodhi çfarë ndodhi me skuadrat e tjera. Hellposh zërat për afrime apo largime duke i quajtur thashetheme merkatoje. Janë thashetheme merkato të cilat për mendimin tim në këto momente nuk i bëjnë mirë skuadrës, i bëjnë vetëm keq, sepse siç kam thënë që në fillim, ne kemi dy, janë dy periuda pune. Është kjo periudhë tre javore, edhe nuk mund të themi tre javore, por me tre ndeshje, edhe skuadra shumë e fokusume këtë ndeshje. Dhe të futet një shpërqendrimi skuadrës, të futet një shpërqendrimi skuadrës në momentet që skuadra ka këto, mund se shof fare të udhës këtë punë. Kështu që unë s'kam folë asë për mërkato, mu më interesën lojtarët që kam, dhe pastaj çdo skuadrë dhe bëjë mërkato kur t'i vi kohë. Për finalen e kupës me Laçin deklaron se ka ende kohë, pasi më herët luën dy ndeshjet e fundit të këtij sezoni. Nuk kam menu shumë për finalet kupës, ose nuk kam menu shumë për neshjet që janë më vonë. Mendoj për neshjen e radhës dhe unë mendoj që parimi jonë kryesor do tjetë, do të mendoj për neshjen e radhës, të shohim problemet e neshjen e radhës dhe duhet me fitu neshjet që me qenë sa më të qetë me përgatit neshjen tjetër. Duke vlerësuar tifozërin shkodranë në mbyllje të prononcimit të tij, tekniku Kuqe Blu premton se do t'i dhurojnë atyre një pasdite të këndshme të shtunën e 21 majit.